Tani si me ty, me që je ti autoria gjithë tyre, kur ishe e gjithë këto piktura këtu, si ndihesh, si të bënë ndihesh? Ndihem krenare, do me thonë që kam arrit më arë diri këto, edhe krejt kjo ka qenë falë një punet palatëshme edhe për krahjes, do me thonë për familjes, për shkollës, edhe kryesisht për profesoreshtë të startë, që kryesi di. Profesoresh, si ndjeni juve që një nxënëse juaja ka bërgje këto pikturat bukura, po ashtu ka arritur që t'i shfaqe dhe në një ekspozit? Po, fillimisht kisha dashur t'ju falenderoj juve, si televizion, për hapësirën që mediale që po na ofroni. Është kënaqësi me të vërtetë kur isha një rezultat të tillë, po derisa ne kemi arrit në këtë pozit, ka pas shumë e shumë punë për kushtim, veçanë ti, daj artistës son, shkolla jonë International Marif School, funksion kuadër klubeve, edhe klubet janë ato që ne i zbulojmë edhe i zhvillojmë talenta tonë, një ndërta pra është Elsa, e cila me një përkushtim të jashtëzakonshëm, ka arrit në mosh mjaft re, me hap një në bibliotekën kombëtare, pra një ekspozit personale, fal punës dhe përkushtimit saj. Ka vite që jemi taku së bashku, e që nga fillimet tona, pra i kom po ato, kom në hatat talentin e saj, edhe fal punës saj, kjo arriti me kurorzu, pra, me një ekspozit të tjilë. Gjithat përkushtim atje. Elsa, kjo është ekspozita jote e parë, apo jo? Po. Si ka shku? Ka qenë, ka zgjat 3 dit, apo jo? Po, ka zgjat 3 dit, ka fillu me 2 qershor, dhe me thonë të mërkurën, edhe ka zgjat drejt pramta. Ka shku shumë mirë, shumë a mirë që i kemi prit, ka pas shumë vizitor, edhe shumica e kam pëlqy, dhe me thonë punë. Si kanë qenë komentet më të shpeshtat njerëzve, ose ato lavdatat, ose qofte dhe kritika, ndoshta që ti kanë jap? Kritika ka pas pak, më kanë kursy në atë pjesë, mirë po lavdoatat kryesisht kanë qenë për shkakt moshës, edhe do me thonë që kam arrit me hap një ekspozit në bibliotekën kombëtare, ka do klajmë pak maj madhë se që janë mësu zakonisht me dëgju. Pa tjetër, edhe në fakt është një punë e madhe duke e pare dhe edhe moshën të ndë. Shohim pikturat të ndryshme, figurat të ndryshme po ashtu këtu, a do nga shpjegosh pak disa për tyre qëfar ke dashur për sielish në primit të këtyre pikturave? Zakonisht të pikturat preferoj që, do më thonë, aj që e shikan, aj me pas një vizion që asaj që unë kom mujtë me paraqi, do më thonë se së cili njeri e shenë ndrysha ata, kështu që nuk preferoj me shfaqë ata që kom dashton, mirë po preferoj që së cili me kuptu ata së pas më një rëzë dve, do më thonë që unë mos më një aprish imaginatën e ti, mos më ndërhyn atë pjesë. E, kuptaj, po një ndjesi të ndën e ke shprehur, apo jo, gjatë pikturimit? Të nkohen pikturat janë, do më thonë, shprejet ndjesive, edhe në momentin që lodhësh prej realitetit, atër të nkohen e ki pikturën që më shkëput prej ti. E, kuptaj, mua për shumë më përqenë ajo atje që është e dritarja, ajo me Duart, përveç të tjerave kuptohet, nuk e di, duket kështu interesante. Ajo ka qenë e preferuara, krejtë. E preferuara, krejtë. Ajo edhe ajo më ka përqenë, ajo tjetra më përqenë, edhe ajo në fakt është pikrisht fotoja kryesore, piktura kryesore, apo jo? Thellësia, ekspozita jo që thellësia, apo jo? E ka marrë emrin prej kësaj pikturës. Prej kësaj pikturës. Ok, si ka qenë procesi, dhe me dhe në sa kohë të shdashur që ti përgatisi këto, po edhe profesoresha mund dërhy, si ka qenë kjo puna që keni bërbash? Si të i ka më parë, pra në kuadrë të klubeve, pavarësisht se ne kemi qenë edhe në ku pandemija, nuk kemi ndalë asë njërë së punuari, e gjitha kjo ka qenë vullneti saj, artistik që kjo atë një njënjë në saj, ka shprej në letër, në pëllhur, për me zgjyra, pra është shprejur emocioni saj, vlenë të cekët se këto janë një cikl punimesh, të cilat ndërlidhe njëra me tjetërën, më pas pavarësisht gjithë gjëje, vështirësive dhe gjitha ato që ne kemi has, na ka përkra shumë shkolla, gjithë cilën e falenderojmë, se mos të ishin në ata, ne pastaj nuk do të ishim në një ekspozit të tilë. Falë për kushtimin të në qoftë nga përkraja morale, qoftë nga përkraje tjera cilat kanë qenë të nevojshme, ne arritëm me kurorzu këtë. Pra, në ekspozit vlenë theksohet se ka pas punime që nga viti 2017, apo jo njësa. Pra, këtu, më falë, nuk janë gjithë punimet, apo ka dhe më të... Jo, kanë qenë gjithë se 27 punime. 27 punime. Ilsa, përveç është mjaft e mirë në piktur, kjo është një artiste e kompletuar, duke theksuar edhe vizatimin, edhe grafikën, edhe skulpturën, pra mund të themi thjesht që po pretendojmë që do të bëtë një artiste me një emër të madhë në të ardhmen. Edhe në të ardhmen mund të presim shumë prej ti, apo jo, Elsa.
E tham që, në fakt, si që tha dhe profesoresha, jenë shumë fusha ku ke talent, po cila është ajo që ty të pëlqen ma shumë, që kalon më shumë ku? Si shpeshen edhe prej numrit pikturave, është piktura. Piktura. Shkak se më ime shprej vetën ma shumë për mes taj. Për mes gjyres. Të ndesh edhe të ardhmen me pikturën e nga së shumë? Jo, në të ardhmen si profesion, më pëlqen me zgjedhë arkitekturën, e pikturën me lonë vetëm si hape. Po që lidhet pak a shumë njëra me tjetërën, apo jo? E plëcoj njëra tjetërën. E plëcoj njëra tjetërën. Cilë është plan jo të i radhës, qëfar me ndonë, dhe me ndonë tashmë ekspozita shkoj mirë e gjitha këto, do marrish pak pushim që të krysh edhe këto punë të shkollës, nuk e di a mbaroj zyrtarisht procesin si morë, ose indikë? Po, kam baru. Tash pushime, apo? Tash pak pushim, mas ne me fillu me studime. Me studime, sërisht. A i gjithkohës duke pikturuar, ose gjenë kohë edhe për gjërat e tjera? Jo, zakonisht nuk pikturaj atë shumë sa kësha dasht me pikturu, përshka këtë angazhimeve tjera, edhe do më thonë shumë kohës të pak të lirë. Mirë po, në ato momente që moj me pikturu, edhe në atë kohë kur më vjam vullnete, atër i loana shkrej tjera, edhe vazhdo me pikturu. Qa të frimëzën më shumë për me ullit dhe me pikturu në atë moment? Zakonisht, kur t'i shohë pëllhurat e zbrazda. Atëherë, edhe mëj me pana ide ose diçka që po më pëlqen me bo dhe mu, edhe mas një qasa ide, ja japë frimën tamë dhe realizaj. Shumë bukur, në fakt. Ndërko, do të rëtëm të profesoresha, si e shikon të ardhmen e këtyre të talentuarve, në këtë rast Elsa, po normal, ka e të tjerë, a vlerësohen, a mund vlerësohen në Kosovë? Po shëfë që ka një interesim, se edhe unë shumë ko më parë pra kam qenë pozitën e Elsës, edhe unë kam qenë pjesëmarrëse për ekspozita, po ju në një nivel si të tilë, edhe profesorët e mi kanë qenë njerë zakonisht të knaqër, edhe më kanë japë shumë fjallë edhe komentit mira, kanë shikë saj pune. Po shëfë që ka vedisim, edhe shpresoj që këtë jetë veç fillimi i zhytjes në ujrat e artit, tek Elsa dhe të gjitha ata të cilët kanë talent, ta përcilin atë njënjën që këta e dojnë, mës të ndalen, të vazhdojnë. Mës të ndalen. Ju keni qenë edhe kuratore e ekspozitës, apo jo? Po. Ka rënë edhe ekspozita tjera, besoj që të kujdeseshe që të shkoj gjithë shka mirë? Pa tjetër, gjithdo gjë ishte në nivel, e cekëm edhe aty, falë për kushtimit edhe mbështetjes bibliotekës komptare dhe po ashtu shkollës tonë, International Marif School, u arrit në formën që është ne dëshiruam kjo. Saj përket pikturave, për gjitha ta që ndështë ju pëlqenë, a janë në shqitje? Po janë shqitje, edhe e kam hapë një faqe në Instagram, Pouring Passions. Munden me nxetat. Po munden me mshkrujt nëse veqen të interesu. Që që gjithë njerëzit edhe njërë të faqe Elsës atje, për t'i parë edhe këtu i kemi, dhe më thënë, mund t'i shikoni, mund t'i vlerësoni, edhe se jo, mund t'i blini, kështu mund t'i mbështesim artiset e rinë. Kjo është mënyra, le themi, më e mirë për veshët tjera, se thell, me fjalë, me komplimenta, nuk jetohet njëri ju do dhe pak para. Po, gjithsesi, si mund t'i konsiderëm me çmime, ti e një artiste e re, apo jo, mund t'ju vendosim në një çmim të lartë, apo si ke menduar këtë pjesë? Apo endi se ke menduar, apo profesoresha? Kër jemi të këçmimi, normal që nuk është. Do t'ju japin hakun edhe punimet, gjitha e në originale, gjithë cila do të vlerësot edhe piktura është diçka që do të me ndjeja i cili dëshiron të ablin edhe normal, kur është qështja të kostoja, pranën qëfar dëshmimi që ne ofrojmë. Edhe besoj që ka shumë të interesuar, kjo gjë po më bënë të ndihem shumë mirë. Elsa pak është, se cili artist, është i lidhën me punimin e vetë, gjohet cila i dhimbet me me largun nga studio e ti, por kryojnë vazhdimisht. Por është mirë edhe që vej pra të ardi që i kryojnë Elsa, kur t'i shenë në shtëpi të njerëzve, në vendet e tyre punës, pa dëshim që është një ndjenjë tjetër. Është në qësi. Ndërko, Elsa, shëqërë e qëfar thotë, ti jenë atë moshë, dhe me thënë me shëqëri, me shokë, shoqë. Dëdoja të ciku edhe këtë pjesë. Pavarë që shkollës mesme, cila ka pra shumica student avdalin, kalojnë kone lirë me njëri tjetërin, Elsa ka qenë ndryshe. Kjo asë njëherë nuk është largu studio startit. Se në shkollën tonë e kemi edhe atelin, që të cilën funksionojnë, gjatë përshime vë gjata, kjo konë
vazhdimisht e ka kalu aty, është frymzu, ka pikturu, për detajin më të vogël jemi konsultu së bashku, pra ja dhe fund u kurorzu kjo rezultati saj. Dhe me thënë, gjithë kjo sakrifis, po, le temi, u bo me... doli këtio, ja ku është rezultati. Elsa, ti do me thënë të kartë, kesh në mirë që ndoshta nuk e dalur, kur kanë dalur gjithë, po je, ke hyrë aty në studio, ke pikturuar, si ka qënë për ti? Ato e kom bo me zgjidhjen tem, kështu që nuk e kom pas shumë problem, mirë po edhe shoqëria jonë kohën shumë për krasë në këtë aspekt. Kanë kuptu edhe të kanë bështet. Dërko, dvini moment për shumë që këtë unë janë njës pikturon edhe fillon të asas me iku frimzimi për momentit. Ndo shpesh kjo? Ndo shpesh. Edhe zakonesh fillon me bu diçka edhe dalë mas një komplet diçka tjetër, varsish prej frimzimit ose prej emocioneve që jetu një dina ato momente. Ose në të njëra ka ndodhë që e ke lonë krejta atë piktur, nuk i ke vazhdu mu, sepse nuk ka dalë ashtë që shke dalë. Zakonisht, unë ju kthejna pikturave, edhe për shambull mrena, pas një pikturës gjendën edhe një 2-3 tjera, që nuk më kam pëlqyë në shta. E që i vazhdojmë pas të edhe bunderit e rezultatit. Dhe sa ta rishat rezultatin perfekt. Tashme, si që the, dhe pak më parë, do marrish pushime, do pushosh pak, do marrish veften, po, hapi radhës, çfarë ke menduar? Bashkë me profesoreshën, keni menduar diçka tjetër, apo po ja lini komplet pushimeve? Jo, në fillim, jena të bu një pauzë shkurt, edhe nëse këshim pas, na i plan pak më atë matë, preferojna mësë mi shpërndoa me tjetë, shkak se... Deri sa të bëhat, atë. Realizot. Mirë shumë, atër neve në mbetë veç mirë sukses, ashtu si që ka shku edhe kjo ekspozit mirë, me vazhdu të tila ekspozita edhe mirë shku kështu në barë edhe veç sukses, sepse jo të ashtu e më të ardhë me Nilsen edhe në emrat, tek rada emrave më të mdhejnë të këtorve. Shumë suksese. Falinderit, shumë.